U tha se janë ndarë Beskallaku i vëvullën të gjitha dilemave shqiptarët të rinë të qetë. Ditët e fundit aktori Beskallaku dhe këngëtarja Xhensila Myrtezaj kanë qenë në qendër të medias rose. Prej ditësh u përfol për një krisje në marrëdhënien e çiftit duke ngritur dyshimet edhe për një ndarje. Ndërkohë ka qenë vet Beskallaku që përmes një Insta story ka hedhur poshtë të gjitha pikpyetjet e ngritura. Reagimi i tij vjen i ashpër ndërsa ka publikuar një video ku shihet Xhensila duke kënduar ndërsa shkruan: "Çdo 6 muaj një lajm ndoron jetë në skenë aktori njohur. Çdo 4 muaj ndoron jetë ia e Beskallakut. Çdo 1 muaj Xhensila është axhan. Tani edhe këto të fundit. Më keni ça." Shqiptarët të rinë të qetë, shkruan Besi.